Përshëndetje dhe mirë se erdhet në Shqipify. Folja jon për sot është folja ndiej or ndihem, to feel. Ndiej përdoret kur e shoqërojmë me një emocion, për shembull ndjej gëzim, ndjej paqe, por ndihem është kur e shoqërojmë me një mbiemër, an adjective, ndihem i lumtur. Ndiej, lumturi, ndihem i lumtur. I hope that distinction clarifies it for you. And without further ado, le të fillojmë. Folja e tashme për ndiej. Present tense for ndiej. Unë ndjej, I feel. Ti ndjen, you feel. Ai or ajo ndjen, he or she feels. Ne ndjejmë, we feel. Ju ndjeni, you feel. Ata or ato ndjejnë, they feel. For example, unë ndjej lodhje sot. I feel exhaustion today. Unë ndjej lodhje sot. Ti ndjen emocione para provimit. You feel emotions, we use it to say for nervousness, when you're nervous. You feel nervous before the exam. However, remember, we're literally saying you feel nervousness, I guess, the emotion. Ti ndjen emocione para provimit. Ata ndjejnë gëzim kur takohen. They feel joy when they meet. Ata ndjejnë gëzim kur takohen. Now the present tense for ndihem, koha e tashme, present tense. Unë ndihem, I feel. Ti ndihesh, you feel. Ai or ajo ndihet, he or she feels. Ne ndihemi, we feel. Ju ndiheni, you feel. Ata or ato ndihen, they feel. Again, just to remember, this form of the verb, ndihem, is reflexive and it is used only with adjectives. I feel happy, I feel sad, I feel calm, etc. Ndiej, I feel, is always accompanied with a noun. Unë ndjej lumturi, I feel happiness. Unë ndjej qetësi, I feel calmness. Okay? So it is very important to remember that distinction. For example, për shembull, unë ndihem shumë I lumtur. I feel very happy. Before, unë ndjej lumturi, I feel happiness, but now we're saying unë ndihem shumë I lumtur. I feel very happy. Ai ndihet përgjumësh. He feels sleepy. Ai ndihet përgjumësh. Ne ndihemi krenar për ty. We feel proud of you. Ne ndihemi krenar për ty. Tani, koha e ardhme, now future tense. First, with the first form of ndiej, and then the second one, ndihem. Pra, në fillim, first, unë do të ndjej, I will feel. Ti do të ndjesh, you will feel. Ai or ajo do të ndjej, he or she will feel. Ne do të ndjejmë, we will feel. Ju do të ndjeni, you will feel. Ata or ato do të ndjejnë, they will feel. Për shembull, for example, unë do të ndjej më shumë energji nesër. I will feel more energy tomorrow. Unë do të ndjej më shumë energji nesër. Ti do të ndjesh qetësi pas pushimit. You will feel, literally, tranquility after the break. You'll feel calmness, or calm, you say in English, after the break. Ti do të ndjesh qetësi pas pushimit. Ne do të ndjejmë emocion kur të filloj udhëtimi. We will feel excitement when the trip begins. Ne do të ndjejmë emocion kur të filloj udhëtimi. Tani, forma e dytë, now the second form, në kohën e ardhme, in the future tense, I will feel. Unë do të ndihem, I will feel. Ti do të ndihesh, you will feel.
Ai, ajo do të ndihet. He or she will feel. Ne do të ndihemi. We will feel. Ju do të ndiheni. You will feel. Ata or ato do të ndihen. They will feel. Për shembull, for example, unë do të ndihem më i qetë pas pushimeve. I will feel calmer after the holidays. Unë do të ndihem më i qetë pas pushimeve. Ti do të ndihesh shumë i lumtur kur të marrësh lajmet e mira. You will feel very happy when you receive the good news. Ti do të ndihesh shumë i lumtur kur të marrësh lajmet e mira. Dhe ata do të ndihen krenar për arritjet e tyre. They will feel proud of their achievements. Ata do të ndihen krenar për arritjet e tyre. Shumë mirë, very good. Tani një paragraf për praktik, a paragraph for practice. As always, first each line Albanian with English translation, and then at the end only in Albanian. Sot unë ndihem pak i lodhur, ndërsa ti ndjen më shumë energji. Today I feel a bit tired, while you feel more energetic, or you feel more energy. I'm trying to use both forms at the same time. Ne ndjejmë emocione të ndryshme gjatë ditës, sidomos kur punojmë shumë. We feel different emotions throughout the day, especially when we work a lot. Edhe kolegët tanë ndihen të stresuar, por përpiqen të qëndrojnë pozitiv. Our co-workers also feel stressful, but they try to stay positive. Nesër do të ndjej më shumë qetësi, dhe ti do të ndihesh i kënaqur kur të përfundosh projektin. Tomorrow I will feel calmer, or more calmness, and you will feel satisfied when you finish the project. Të gjithë do të ndjejmë lehtësim kur ta mbyllim këtë javë me sukses. We will all feel relieved when we finish this week successfully. One more time, only in Albanian. Sot unë ndihem pak i lodhur, ndërsa ti ndjen më shumë energji. Ne ndjejmë emocione të ndryshme gjatë ditës, sidomos kur punojmë shumë. Edhe kolegët tanë ndihen të stresuar, por përpiqen të qëndrojnë pozitiv. Nesër do të ndjej më shumë qetësi, dhe ti do të ndihesh i kënaqur kur të përfundosh projektin. Të gjithë do të ndjejmë lehtësim kur ta mbyllim këtë javë me sukses. Një listë me fjalë të reja nga shembujt, a list with new words from the examples. Lodhje, exhaustion or tiredness. Lodhje. Gëzim, joy. Gëzim. Përgjumësh, sleepy. Përgjumësh. Krenar, proud. Krenar. Më i qetë, calmer. Më i qetë. Lajm, news. Lajm. Arritje, achievement. Arritje. I kënaqur, satisfied. I kënaqur. Dhe lehtësim, relief. Lehtësim. And that's all for both our forms of the verb feel, Ndiej and Ndihem. If you liked and enjoyed this video, please hit the like button and subscribe for more daily videos. If you really want to become fluent in Albanian, please don't hesitate to send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. Practice makes perfect, so make sure to comment below using both forms of the verb to feel in a sentence for each. I will see you in our next video.